on this day. 1481, lindi Kristiani II, mbreti Danimarkës. Me një korrik të vitit 1643, ndroi jetë Frank Bardhi, peshkvi shkrimtar, leksikograf, folklorist dhe etnograf shqiptar. U lind në vitin 1606 në Kallmet, në një familje klerike të Zatrimës. Ishte shkruesi i parë i një fjalori për gjuhën shqipe. Sot ka ditëlindjen edhe Gottfried Wilhelm Leibniz, matematicieni gjerman integraleve dhe diferencialeve, njëkohësisht edhe filozof, lindi në vitin 1946. 1903 ka lindur Emmy Johnson, pilotja e parë britanike në ndritimin e një avioni. Po sot, por në vitin 1906, lindi në New York Estée Lauder, biznesmeni amerikanë që themeloi kompaninë gigante të kozmetikës me të njëjtin emër. Me një korrik të vitit 1928, në Tiranë u lind aktori Esma Golli, artist e merituar. Me një korrik të vitit 1934, ndroi jetë Sulejman Starova. U lind në Korçë në vitin 1874. Bankieri të njohur në vitin 1921 u dha portofoli ministrit të financave në qeverinë Kosturi. 1934 ka lindur regjizori amerikan Sidney Pollack. 1952, lindi aktori dhe komediani kanadezo-amerikan Dana Croyd, a i ka interpretuar të SNL apo Vlezrit Blues e tjerë. 1961, ka lindur Diana Spencer, princesha Walesit. Ish bashortja e princit Charles ndërrojet në një aksident rrugor në vitin 1997. 1967, lindi Pamela Anderson, aktoria kanadezo-amerikane që njohë famën me serialin Baywatch. Ajo ka qënë dhe ndër modelet e Playboy. 1971, viti lindjes së Missy Elliott, reperi amerikane ka lindur me një korrik në Portsmouth, Virginia. Sot është edhe ditëlindja Liv Tyler, aktori amerikane që është dhe vajza e këngëtarit Aerosmith Steven Tyler, lindi në vitin 1977. On this day.